Mëngjesdejt që do të mbahet nga data 28 gusht deri më 2 shtator. Rona, mirë mëngjes, mirë se erdhe. Mirë mëngjes, mbeta pa e bu postimin pas pak në ora 7 në Klan Kosova, po që e përbëj tash ndërkohë sa jemi ti fole. Mirë mëngjes gjithve, edhe faleminderit për ftesën, për mundësin, edhe për hapsiren, për ta promovu këtë festival që për cilin jemi të punu me shumë dashuri dhe për kushtim. Unë jam shumë e lumtur që jeni sot së bashku me neve, ndoshta akoma më e lumtur që jeni ju si personazh Rona që e dojmë gjithë, dhe njëkohësisht që gjatë kësaj kohë besoj që është edicioni i parë dhe keni shumë edhe stres, edhe jeni të bëni një punë shumë të madhe, keni gjetë pak nga koha juaj me ndoa dhe mi dritu njerëzve, shikuzve, sepse gjatë ditës djeshme kom pa edhe shumë njerëz që kanë pyetë se ku mundem mi gjetë bileta dhe janë interesuar shumë rreth festivalit. Si lindi si ide një herë? Kjo ka qenë një ide e kahmatshme që, si me thënë, të kontribuojmë në kthimin e shkëlqimit të dikurshëm të qytetit të bukur të Mitrovicës, i cili ka qenë djepi i kulturës. Jo vetëm i muzikës rock edhe muzikës jazz, prej ku kam buru, si me thënë, talentet më të mëdhej nga i qytet, por edhe në fushat të tjera, si që ishte për shembul teatri, ose arti, piktura në përgjithësi, sepse shquhet për disa emrat të cilet vërtet kanë dhe një kontribut në kulturën e përgjithshme kosovare. Dhe me gjithsa atje ndodhin aktivitetet të ndryshme që organizohen prej organizatave të kulturës, prej departamentit të kulturës në komunën e Mitrovicës, thjesht po mendoja që ndoshta do të ishte mirë të organizohej një aktivitet i cili sjell vëmendje ndërkombëtare, prezencë të muzikantëve ose të artistëve ndërkombëtar, sepse ishte në konceptim me sipër se çka mund duaj, por mendo dhe thash, ajo ndoshta që mungon për cilën njerëzit kanë nostalgji, gjeneratat e vjetra, sepse unë, për shembull, edhe shumë të tjerë jemi rritur me ato tregimet e gjyshës e prindve që kanë qenë gjitho të djele në netët e valzimeve, janë qujtë ato me prezencën e Big Bandit, kanë valzu, kanë qenë kremtime të festave të ndryshme, kanë qenë thjesht ngjarje të cilat kanë mbledh gjithë Kosovën në Mitrovicë. Edhe kjo ka vazhdu mandej, edhe në periudat e vështira, gjatë viteve të 90-ta, kur disa lokale shquheshin edhe disa artist si ata të cilet mbledhnin, si me thënë, të gjithë ajkën e muzikës në qytetin e Mitrovicës. Mitrovica është njohur gjithmonë për ato jam sessions. Ato janë disa sesione ku muzikantët mbledhen edhe lirshëm improvizojnë edhe bëjnë muzikë zbashku, sepse ajo është mënyra se si ata lidhen me njëri tjetri, njoft e pa njoft. Edhe kjo në fakt e ka karakterizu Mitrovicën, e mendova që pa diskutim do të ishte e duhur që të ndodhte diçka e tillë që thjesht do ta zgjonte atë shpirtin e vërtet të qytetit, edhe jam e befasuar me mbështetjen edhe me, si me thënë, atë dritën e gjelbër që ma kanë dhënë duke njës prej Departamentit për Kulturë në komunën e Mitrovicës, Valdetja, drejtoresha që ka qenë vërtet tepër pozitive për këtë ide, edhe mbështetëse, ma ndej gjitha organizatat e kulturës në qytetin e Mitrovicës që janë mbështetëse të rëndësishme, sepse në padyshim pa patur këtë mbështetje, ky organizim nuk kishte me pas kuptim, ma ndej institucionet tona, si që është Ministria Kulturës, ambasadat, të cilat kanë kontribuar me bashkëpunim për sjellin e muzikantve që vinë nga vendet e tyre, që ata, do më thëmë, përfaqësojnë në Kosovë, sektori privat, do më thëmë, të gjithë kanë qenë, si me thëmë, pak të befasuar, por gjithmonë shumë mbështetës edhe kanë qenë krahnesh. Shumë rjetë shumë ka linë gjithë qka, si kurse ideja shumë e shënoshme me siel diçka të bukur, një kosisht edhe për krajën e ke pas dhe nuk e pas në vështirësi, por diçka që është edhe më befasuse, është që është edicioni parë dhe do të ketë edhe artist të shquar, do të ketë edhe nga shtetë bashkuar atë Amerikës, nga vendet ndryshme që do të vinë në Kosovë. Edhe ata e kanë dhënë dritë gjelbër këti festivali. Faleminderit shumë se njeri ju kur jep, kjo është përndryshe intervista e parë,
për Mitrovica International Jazz Days, edhe është një intervistë shumë e rëndësishme që do ta mbajmë gjithmonë një jetë, do ta përmendi gjithmonë, sepse për herë të parë kështu në një televizion po shpalosen, si më thon ato shkëndijat e para që kanë lidhje me këtë organizim. Dhe ne folëm para prakesh, po që unë harova ta përmend një gjë që vërtet mua më ka befasu dhe më ka dhënë shumë besim edhe shumë motiv që të këm gulli për ta realizuar këtë që ka qenë një ëndër, një dëshire imja. Pikërisht kjo që sa po the, ne kemi artist konfirmuar të cilët janë pjesë, dhe më thonë jo pjesë, po janë emrat kryesor të festivaleve më të mëdhaja në botë. Po flasim gjithmonë për sektorin e muzikës jazz. Pra kemi Richard Bonen, që është një legend e muzikës jazz fusion, është një prej basistëve më të veçantë, me dhuntit më të mëdha që ka prodhuar ndonjëherë kjo skenë, që vjen në Mitrovica International Jazz Days, do ta prezantoj projektin e tij me Big Band e do të shoqërohet nga muzikantët e Kosovës dhe rajonal, të cilëve ju ka dhënë mundësi që ata ta ndajnë skenën me një emër të tillë të madh. Dhe kjo për mua ka qenë, nuk e di, kjo ka qenë thjesht si një bekim. Mandej e kam shpërndarë këtë informacion me muzikantët, me dirigentin Edon Ramadani, që është një bashkëpunëtor shumë i afërt i imi dhe një muzikant i hatashëm dhe punëtor shumë i madh. Ata kanë qenë tepër të lumtur që, domethënë, kjo do të ndodhë, edhe me shumë përkushtim, me shumë devotshmëri, po punojmë, po bëjmë prova, dhe thjesht e kanë marrë si një mision të rëndësishëm që ky të jetë një koncert shumë i veçantë, edhe një koncert i cili për cilin pa diskutim do ta kenë një vëmendje edhe fokus shumë të veçantë. Dhe një mundësi që natyrisht i shtojnë CV-ve të tyre një ngjarje tepër domethënse. Shumë, dhe një bashkëpunim që ndoshta nuk e kanë menduar, apo thjesht vetëm e kanë andruar. Edhe kë nuk do të jetë i vetmi koncert, sepse do të ketë edhe koncerte të tjera me emra të tjerë. Po. Do të ketë edhe koncerte të tjera. Kemi në natën e dytë, sepse kjo është nata parë, është nata e hapjes, është hapja e veçantë e festivalit. Nata e dytë ka 4 koncerte. Kemi një koncert që sjell Zërin e Rezistencës Ukrainase. Është një këngëtare nga Ukraina e cila në vitet e hershme 2000 është shpërngulur me familjen e saj në Berlin dhe aty është shkolluar, ka krijuar karrierën e vet. Një këngëtare e cila, si më thënë, mbështetet fuqishëm nga projekte zhvillimore të Gjermanisë dhe është anë këngjës festivaleve në për Evropë prezente, duke përcjell traditën ukrainase të gërshëtuar me muzikën bashkohore jazz. Ajo vjen me kuintetin e saj. Kemi një kuartet nga Italia, Enrico Morello, që vjen me 3 muzikantë shumë të shquar italian, të cilët janë aktualisht ndër muzikantët më të veçantë dhe më të kërkuar në sektorin e muzikës jazz në Itali. Përndryshe, vetë bateristi, që është lideri i kuartetit, është bateristi i trumpetistit, ikon të jazz muzikës evropiane, Enrico Rava, njihet si një emër shumë domethënës. Është shumë i vjetër, është gjallë dhe ky është pjesë e kuartetit të tij dhe ai do të vijë me kuartetin e vet. Pastaj do të kemi një duo që vjen nga Austria, Kasatrian dhe Prozorov. Është një kombinim shumë interesant armeni dhe ukrainë, të cilët e kanë zhvilluar karrierën e tyre në Austri dhe e kemi kështu si qershim mbi tort, këngëtarën të cilën ne e preferojmë jashtëzakonisht shumë, është ajo që ka përfaqësuar, si më thon, traditën shqiptare në mbar sektorin e muzikës jazz në Europë, por edhe më larg, Elina Duni, e cila do të vijë me kuartetin e vet në festivalin tonë në natën e dytë. Mandej, mes datës 29, kjo ndodh në datën 29 gusht, mes datës 29 gusht dhe 2 shtatorë ne do të kemi workshopet të ndryshme puntori për të talentuarit e ri të Mitrovicës, por workshopet janë të hapur për gjithë ata që janë të interesuar. Dhe janë falas? Dhe janë falas gjitha, po. Shumë rëndësishme. Janë falas gjitha, do më thëmë, të gjithë ata që janë të interesuar mund të futen të faqja jonë Mitrovica International Jazz Day, sot del lajmërimi për të gjitha workshopet puntorit, nëse ata janë të interesuar, mund të vinë, oraret janë aty lokacione, do më thënë,
çka do secili informacion që ka lidhje me këto punëtori do të jetë si më thoni shpalosur aty dhe nëse na ndiqni që për ne është një mbështetje shumë e madhe, atëherë do të kuptoni më shumë se çka do të ndodhë konkretisht, cilat janë punëtorit, sepse nuk do të zbuloj të gjitha detajet në për intervista, por është e rëndësishme të zbuloj që në koncertin e natës fundit që ndodh me 2 shtator në sheshin Isa Boletini në Mitrovic, çdo koncert ndodh aty. Kemi ofruar skenën për ansamblin e sapo krijuar të trive të Akademisë së Muzikës. Atyre ju kemi dhënë një mundësi sepse ata vërtet e meritojnë punojnë si më thënë me shumë përkushtim me mentorin e tyre Dugagjin Muhaxheri. Ata do të vinë do të shpalosin një program të shkurtër në natën e fundit. Kemi një duo që vjen nga Izraeli, një këngëtare e cila është gjatë gjithë kohës në shëtitje në rajon dhe më gjerë me programin e saj që bën si më thënë ngërshëtimin e muzikës izraelite me zëtare hebreje me muzikën jazz. Ajo do të shoqërohet nga pianisti saj Tamir Mirel dhe në fund nata përmbyllet me një duo që kjo ka qenë gjithashtu një befasi jashtëzakonisht e madhe kur kemi marrë konfirmimin pozitiv të pjesëmarrjes së tyre. Michael League edhe Bill Lawrence janë, si më thonë, themaluesit e grupit Ikon, edhe aktualisht ata janë pulsi i skenës muzikore jazz të rinis, do më thonë, rinia që ndjek dhe përqafon jazzin do një qasje tjetër të muzikës jazz, do një qasje të kohës muzikës jazz. Edhe qëllimi Mitrovica International Jazz Days ka qenë paka shumë me i përfshit të gjitha grup moshat dhe ata që pëlqejnë jazzin tradicional dhe ata që pëlqejnë, si më thonë, jazzin i cili është pak më eksperimental ose fusion që ndërlidh me zhanret e tjera ose me muzikën tradicionale që është shumë aktuale kohëve të fundit, por edhe rrymat e reja të cilat janë më së domosdoshme që tritë ekspozohen ndaj tyre, sepse hapin shumë dimenzione, hapin diapazonin kreativ të muzikantëve dhe normalisht që festivali ka për qëllim që ta nxis pak edhe atë interesin e vetë muzikantëve, ta zhvilloj kreativitetin e tyre, thjesht të njoftoj me mundësit me cilat ata mund të punojnë sot ose në një të ardhme të afërt. Kështu që Bill Lawrence dhe Michael Lee kanë qenë një befasi e jashtëzakonshme. Ata vinë në projektin e tyre Duo. Ata janë pjesë e festivaleve më të mëdha, do të thonë vinë sa mbyllin një turne, vazhdojnë një turne tjetër, do të thonë kanë mbyll turneun evropian, do të vinë këtu te ne, pastaj do të vazhdojnë me turneun amerikan që e kanë direkt në Amerikë dhe është vërtet nder. Dhe do ta zbuloj që këta të dy do të ofrojnë falas një punëtori në Mitrovic, në Mitrovica Rock School e kemi përzgjedh si partner ku do të organizohet ky sesion që tritë e Mitrovicës, por jo vetëm, të gjithë, ju bëj thirrje të gjithë muzikantëve, të gjithë trive të talentuar, gjithë atyre që duan të mësojnë, të njihen me aspektet të reja të muzikimit ose të futen në botën e improvizimit ose të gjejnë zërin e tyre të cilën nuk e kanë gjetur ndoshta deri sot vinë për këtë punëtori. Sepse vërtet do të mësojnë shumë dhe kjo është një prej atyre punëtorive që vërtet është ndodh shumë rrallë. Edhe gjithë të interesuarit mund ta ndjekin, po bëj pak promocion. Se, po t'lutem. Me qenë se jemi në fillimet tona dhe kemi shumë të rëndësishme mbështetjen. Mitrovica. Nga si për neve, është Mitrovica International Jazz Days, është faqja në Facebook. Edhe në Facebook, edhe më mirë që kanë pas gjitha të detajuara informacionet edhe për workshop, edhe për koncerte. Kur po flet, unë veç po befasom edhe po më duket që po flasin për edicionin e 10, jo për edicionin e parë. Një punë shumë e madhe që është qëndisur dal nga dal me arritë me sjell gjithë këta emra në vendin tonë. Unë e ceka në fillim të intervistës që kam pa shumë që ka zgju kurreshtja edhe tek njerëz të tjerë, jo vetëm tek muzikantët, tek artistët, tek ata që duajnë me ardhmë dhe me bu pjesë e punëtorive, por njëkohësisht edhe njerëz qytetar të thjeshtë duajnë me dëgju koncerte dhe diçka të bukur. Ku munden me gjetë biletat? Tash ky është po më duket edhe një lajm tjetër ekskluziv që vjen në emisionin e juaj, sepse gjithkohës këto ditë na kanë shkruar edhe ne kemi dështë me mbajtë, domethënë të pa zbuluar, sepse do të thoshim, ok, hajde nesër, e japim si informacion, po kjo është lajmi më i mirë, sepse jemi munduar që të punojmë edhe
Mitrovicës t'ja ofrojmë, t'ja japim një dhuratë. Dhe jo vetëm Mitrovicës, po gjithë publikut artdashës, të gjithë atyre të cilve ju mungojnë eventet e tila, ngjarjet e tila, organizimet e tila ose festivalet e tila, e për cilat ne shpesh marrim rrugën në vendet fqinje për t'i ndjekë. Pa diskutim, paguim biletë etj. Por kësaj radhe me qenë se është edicioni i parë, ne të gjithë programin, të gjitha koncertet, të gjitha punëtorit i ofrojmë falas për gjithë publikun. Kështu që unë i ftoj të gjithë të mos i humbin këto koncerte, sepse vërtet janë koncerte që përvoja të cilat ja vlen të jetosh, aqë më tepër në qytetin e Mitrovicës, prandaj i ftoj të gjithë, edhe të na përkrahin me prezencën e tyre, po edhe të vinë edhe të kënaqen me këtë program që vërtet meriton një suport. Aq më tepër që edhe kemi bërë përpjekje që të gjejmë që ta gjejmë mbështetjen e plot, për cilën dua t'i falenderoj të gjithë mbështetësit që e kanë bërë këtë mundur, në mënyrë që publiku t'i marrë ato falas. Thjesht të mos jetë si më thën i obliguar, pikërisht i obliguar për asnjë detyrim financiar. E vetmja do të jetë rruga nëse do të vinë nga vende tjera, që ne kemi shumë dëshirë që të sjellim publik nga e gjithë Kosova në Mitrovicë. Ronat, faleminderit shumë që ke qenë në studion tonë, mendoa gjitha këto informacione, shumë suksese dhe do të takohemi në Mitrovicë me shumë kënaqësi për të ndjekur nga afër.